Bravo, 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 e njerëz. Filloi java. Java. Filloi muaji i Ramazanit, o njerëz. Muaji i madhnushëm i Ramazanit. A? A gëzuar të mbar. Gëzuar të gjithë që agjerojnë Zoti ju apranoft. Inshallah dalim me më pak gjunaje e më shumë dyert të hapur të xhenetit. Atëherë. Po duhet ta themi prap. Sot kemi natën vlonjate. Wow! Lona pra ja ku e ke. Ja pra ja. Marë lumi, ta marë! Ikë se të marë lumi! Derezio, derezio. Aç gjitoni ishte ajo more. Gjitoni që pa çpranë. Që pa çpranë. Ta marë lumi, ta marë, po. Te e këndon Aurelia Gaçi, për nuk është domosdoshmërisht nga Vlora. E ka bërë Aurelia. Oke, okay, ha. Që të sqaroj, edhe atë të Tina Turner ta këndoj Aurelia dy javë, vlonjatët e Simpli, e ore, Simpli dhe Best nga Vlora. Po mirë, se të shqitë të në thonë të këngëtarë, të thonë të këngëtarë të që ka kënduar jukë. Po pse edhe me Aurela do jetë për ju të stopit. Si të mundi i këngëtar tjetër më bëri dhe, da? Në jug, në Vlorë. Shkartisi i qik, edhe nga Veriu. Apo jetë duke artë cipër. Jug, jug, kemi Vlorë, sot nga ta Vlorë. Jo, për nga që kishën perat, Iku maroj. Pasi kërku A dhe ka dalë Aurela kudo. Mirë, mirë, s'ka gjë. Nesër kemi nata e Shkodrës. Dakor, kemi nata e Shkodrës. Nata e Shkodrane. Nata e Shkodrane tamasha. E, mi mbrëmë shëndetim që vini sotë në Zotë në Reklam. Haj, mi mbrëma shqiptar, Zotë i uru gjithë. A këtë kjo atë kongën, po i bjen era rëdore të zeza. Rëdore të zeza, një plan kje rëdore të zeza. Vajza si jeni, vajza mirë jeni? Mi mbrëma vajza. Bëndë me kishtë në apës, mi mbrëma vajza, mi mbrëma. Mi mbrëma, mi mbrëma. Qëna ka gjetur, ka ndalë plakat në lëmë. Qaj në në, qaj moj në në. Stop! Lera të përkë në vetë që aurejnë atë. Oh, me fustane të një pëllëmbë, qaj në në, qaj në bëjë. Që është kënga? A, për kënga. Një orë mërë, jo. Kënga mërë, orë që o kënga. Po mërë po. O, të themi djemve t'i lënë, ku t'i lënë e si t'i gjënë, tha pasaj. Ua, e, bra, imposibile. U bë ceremonia, qa është kë ceremonia, vajza, që ndajnë këtë qmimet, si quët? E, Oscar, për kinematografin. Pa. Ku vlerësohet? Qar, vlerësohet? Kur, për qëfar jepet qmimet, për qëfar? Për qëfar? Më i kualifikuar. O? Apo pak, apo që të mos të të kapit. Filmi më i kualifikuar. Regjia më i kualifikuar. Aktori më i kualifikuar. Muzika më i kualifikuar. Grimi më i shkatruar. O, oke, këto gjërat zanë atyre. Oke, a i dini se që ndodhi? Ha? Nuk e... Nuk e keni pa, e? Unë se pash ceremonin, po pash lajmet, ke klanik. Nuk e peti ceremonin? Jo. Jo? Ose e pojnë vonë ato, buri dhe o të shi. Jo, asu nuk e pash. Adhe i kam shkujt një dhe mosin. Asu nuk e pash. I kam shkujt 3-4 herë. Bale, dha në rarë, Europian më të boni që me Amerikë. E, digini pak të. Oke. John Cena. John Cena. Ka dalë të japë qmimi kostumi më i mirë. E dini atë pradhën mbreti, kostumi mbretit? Që doli mbreti lakurisë e gënyurë rëmë gjepsit? Qar halli, mërë, qar halli, thotë. Qar halli. Se qesh, Claudia? A i fletë për kostumi, sa i rëndësishëm është kostumi, në atë moment është shumë i rëndësishëm. Po. Dhe, kostumet janë shumë të rëndësishëm, thotë.
madje tepër të rëndësishme. So important. Pa. Maybe the most important thing there is. Pa. Si ta hapi zarfin ai Si ta hapi zarfin. Por ama e veshëm, shkullën një perde, diku dhe e veshëm. E shkullën një perde? E veshëm e perde, direkt se kom. E rrulluan. Ta t'i ashmit, e a, u mori. Njëra që ishte se, kytë pak të nësëra. Njëra që ishte me paston. Dhe atë kështë i mangu të binta. Nuk ishi pa i qamet me sy. Njëra që ishte me fasone, me fustane, këtë ju që gjua. Ju gris. Iku, oke. A i pa vesh fustan? Më ndi më pak. Ja të keke. Oke. Qife. Ja, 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 pa që e mi zemra mamit. I pari person që shoh duke ecë para, shkel fustanin mrapa. E pa ta shi kjo pun, të kesh të jeshë... Ndodhin, ndodhin. Pa tjetër që ndodhin. O tjetër a, i ke shkallët. Pa tjesh, pa mos jesh aktore kualifikuar, si shta... Pa tjetër, pa tjetër. Edhe, pra ndaj ndodhin. Asaj tjetër zju shqepte nga mrapa, fustani. Kujtë mërë. Njërës ma se që mori qmirë aktoria më mirë. Se kam parë. Emma Stone, po, erdi mërë i shte grisur komplet. Jo, e kemi në atë pamin e? Jo? Ah, që boni që më të... Gjonat kërësore nga ceremonia Oscarit nuk e bini? Po Dua Lipa nejti ke qmimet këshu se përfitet o fustani. He! Janë halimat o ceremoniore. Temi vetëm pas pak. Me historinë e trisht e një 12 vjeçari, që është një familje të divorcuar, mamaja i qëndron mjaft pra me gjithë se ka vajtur në një qëndër për të rehabilituar, për të ndjekur shkollën, as gjë nga këto, as shkollën, as rehabilitim, madje është bërë përdorues si lëndë me narkotike, metadonit, ashashit, kokainë. Flenatën jashtë, nuk dihet se ku është. E kanë kapur duke vjedhur. Është bërë shumë problem. Është një mosh minorene që nuk reagon dot policia, të paktën për ta dënuar apo çfarë tjetër. Po është një mosh të tillë, absurde, për mua dhe shumë absurde edhe vetëm, që nuk reagojnë dot instancat se është minoren. Kush lind? Kush çfarë duhet bërë lind pyetja? Ore ç'bën bota më? Ore ç'bën bota? Shkolli edukimi. Çbën Gjermania për. Brenda në një bord të madh që do bëj shteti shqiptar, ku do ketë dhe shkollën brenda, dhe spitalin, edhe palestrën, edhe si të gatuajnë, dhe si të lajnë, dhe si të shplajnë, edhe të rehabilitohet të dalin në shoqëri. Qëndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.